Hajde. Hajde ti ćem baja. Ja. Kto do presma da djađi doktorin, a? Ja. Ulu, ulu. Ulu. Hajde ti ćem baja. Ja, povijem djađi doktor. Jerdete. Doktor. Brdo. Djelim te keke. Vizitor. Kontrolor. Edhe pasaj. Vendos vet. Mirë po ato kartelat e mija, që farë thonat i në zyrëse? Kartelat? E di si shpuna? Ato kartelat i kam reguluar unë para 5 vjetë. Se? Po, për të mos ta dërguar djalin ushtar. Mirë po, më ka gjithu bela në lagje tani. Se? Po e gasman karamakit budala njëri e budala tjetëri e. Jo, mërë. Pra nda jera këtu, vizitoni, kontroloni, po të mbush mundja, jebe vetë. Mos kine re, vini të i bude. Haj! Si e mërë djalë? Mirë, doktor, po juve. He, doktor, duket këtë për idiotër? Jo, ba, jemi ratë e zgjuar neve. E, të keqem, baj. Një, këtu rinjë, lutem. Sigur. Shiko dhe doktorin të unësy, këtu të unësy. Dëgjo me rëmëndje. Pyre, pyre, pyre. Për, po. Pyre. Sa bëjmë? 7, shumëzim për 7. 57. 57? Jo... Jo, jo... Jo, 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 jo... Pse basa bëjnë? 7 e 7 bëjnë 7 dhe 7? 7 e 7. 7 e 7. 7 e 7. Kush e vrau e sat pashën dhe ku e vrau? Jus një zela në asamble ushtris. Kush e vra, kush e vra, o, o, kush e vrau e sat pashanë, o, o, kush e vra, kush e vra, Kuq! Shti zemë. E nga të ruat? Jo, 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 jo. Po kusho ba? Jo, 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 djallë, jo. Digjo, e sat pashëm e ka vrar Arif Vladin Palasportit. Ua, kushe vra! Plau! Ua, kushe vra! Plau! O, pra, i që atës e të vreta. Pa dhe nga të ruat, eh? Të dy nga të ruat. Unë pjota kushe vra o e sat pashëm. Nuk e dim? Kushe vra o, pa. Kush? Kush e vrau? Kush e vrau të pjesë tyja? Jo, kush e vrau e satë pashëm? Jo, po s'ka marru unë për të pjetu këtu. Atëre, po unë dimoj unë. E satë pashën e vrau avni? Avni mula. Jo, mërë. Jo, mërë djallë, mos në zito. Po kush o ba? Po avni mula është futbolisti partizani. Futbolist. Futbolist. Ha? Futbolist. Ku është futbolist? Futbolisti partizani të avni mula. Pape nga trot. E satë pashën e vrau avni Rustemi, e vrau në Francë, në kryeqytetin e Francës. Kush është kryeqyteti Francës? Boni. Jom. Mos, mos në dita, mos në dita. Po pse o ba, kryeqyteti Francës është Berlin? Berlin, Berlin, Berlin. Nga të rrëtë. Nga të rrëtë. Nga të rrëtë. Kryeqyteti Francës është pa? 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 Panine. Digjo. Dërto, mos a vërë se është pa në njës. Pa panine. Nuk kam një. Në regull, e kam shumë të kjartë. Pyte, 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 pyte. Ta pyse? Pyte, pra. Oke, për një kësitë, e në zhërë. E gjerë në më vëndi, dhe që. Pyte në fundit. Kush e ngriti flamurin në blot? Flamurtari Barcelona 2-0. Jom. Shiko, gjatë që doktori thot, kush e ngriti flamurin në blot? Flamurtari. Po si i kjona gjatë që ka ngriti flamurin? Flamurtari. Një minu. Kush e ngriti flamurin në blot? Flamurtari. Një minu. Të ndëmaj unë? Po, një minu. Ismail? Ismail? Kadare. Marë djallë. Po, nga do të ngriti Ismail Kadarea flamurin? Kur ngritu flamurin në blot, Ismail Kadarea ka qenë me pushime në Francë. Kështë nga ngjende nga Francë, ta ngjende flamurin? Se banë ngrije flamurin nga Francë, anë vlo? Si do ngrije? Me litar. Po ku ke militar a këtë gjatë? E ligi me bim gongla, ne. Jo, mërë. E. Në me thënë që të nga ngëtë flamurin kur të ngrëmë, ha? A, nga ngëtë. Ngëtë? Ngëtë. Po me qëra të ngrije flamurin? Fispajnë, e, me Fispajnë, Fispajnë. Në rej, me Fispajnë. Ashtë. Titën e në kërë dita, dhe marrës dhe djallë. Ashtu? E të ndjeni këtu. Të falemdejt, eto. Shumë të falemdejt. Ju do një raport? Kushtë? Unë? Jo, jo, lutëm. Lutëm. Atere djallë? Të mërkurë në presë të dyve këtu, e? Falemdejt, eto. Të rrë. Djalli? Kjo shmesër do fëllosht ta punë. Në punë. Në shoqatën që dojtoj vetë, shoqata e antikapatëve. Shumë? Ja. Shumë. Të mërkurëm, të mërkurëm. Gjallim ka marë sekretar atje. Shumë, do të mërkurëm. Të mërkurëm. Gjallim pafshin të ta. Të dyrë këtu të mërkurëm. Falemderit. Luta. Shumë falemderit. Hale, djalli. Hale. Hale.
Doctor, mă se avere babai să ieși pacașul. Să te bat. Ne pașe, pașe. Știți o frate. Ne pașe, pașe. Dar n-ai pe spune puna dacă am în control, să mășchet mâică nu mai. Și nu-i trebuie să ia geza de ta regulon ciclam. Pentru. Ce-i digea geza te? Di. Ia nini usă, dar te tot doctor nici a geza. Trebuie nu-i atunci ca pe gomba aia. Doctor. Gean. Că-i vine trene dune vagona. Își do vagona și n-ai poliț. Să avea ce-și trenist. Ia femba. Fă. Gete, duze e dui vieți. Ce ziceți, duște du vieți? E cam lage. Stațiune, trene. Și trene e bani. Fă, fă. Doctor. Tu că-i minimul iar me bani. N-a venit lope în gomar. Cu ce-i îngri banii în pari, lopa pe gomari. Lopa. Se gete. Pe cuș. Delia. Mă duc că-și dele fare. Iște, iște, îmi fie în bas mulat. Te vende nicoa. Tu. Nimeni mod tot ne fici pentru ai dut, însă am gândat să am înambet. Asta mă venier mod tot știi? Nimeni mod tot ne fici pentru ai dut, însă am gândat să am înambet. Ge. Mă gândi tot. Se gete. E gete. Tu patate. Tu. Te mărcu mai mult la șapoti. Pașa, vino. Ia-mi nimic.